Irani duket se ka rënë dakord për një marrëveshje kornizë në bisedimet me 6 fuqit botërore në Vjenë për të kufizuar programin e tij bërthamor. Një përfaqësues i lartë i Iranit u citua të ketë thonë se marrëveshja u arrit pas 2 ditë bisedimesh, por korrespondentët thonë se dy palët mbeten ende shumë larg, një marrëveshje përfundimtare. Zëvendës ministri i jashtëm iranian Abbas Araghchi i tha gjësisë lajmeve IRNA të Iranit se palët e përfshira kanë rënë dakord për një marrëveshje dhe raundi i arshëm i bisedimeve do të jetë në gjysmën e dytë të marsit në Vjenë. Një zyrtar i lartë i Departamentit të Shtetit tha për Reuters se dita e dytë e bisedimeve ishte konstruktive dhe dobishme. Irani është akuzuar nga vendet perëndimore se është duke u përpjekur për të zhvilluar armë bërthamore, gjë që e mohon. Teherani këmbgul se programi i tij bërthamor është vetëm për qëllime paqësore. Perëndimi i kërkon Iranit të zvogëlojë në mënyrë të përhershme aktivitetet e saj të ndjeshme bërthamore për të siguruar se ajo nuk mund të ndërtojë një armë bërthamore, por Irani thotë se puna e tij do të vazhdojë dhe duhet t'i jepet fund sanksioneve që kanë ndërmuar ekonominë e saj. Marrëveshja historike e arritur në nëntor të vitit të kaluar i ofroi Iranit lehtësimin e një pjese të vogël të sanksioneve në këmbim të kufizimit të disa aspekteve më shqetësuese të programit të tij bërthamor. Përreshjen e plotë të sanksioneve, Irani duhet të pranojë kufizime të thella dhe të përreshme në programin e tij për të garantuar se Teherani nuk është në gjendje të prodhojë bombë bërthamore.